Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Ky emision transmetohet i regjistruar paraprakisht dhe jo në studio për shkak të krizës së koronavirusit. Fillojmë me lajmet. Zyrtarët thonë se paketa stimuluese prej 2.2 trilion dollarësh mund të mos arrit sigurojnë ndihmë financiare të nevojshme për mijëra qytete në qarqet vogla ku jetojnë një pjesë e madhe amerikanëve. Përhapja e koronavirusit ka krijuar vrima në buxhetet e këtyre komuniteteve, ndërsa kostot e luftës ndaj pandemisë janë rritur ndjeshëm dhe burime kritike të ardhurash, si shitjet apo taksat mbi të ardhurat kanë rënë. Fondi ndihmës për koronavirusin përdor një formulë bazuar tek numri i popullsisë për të shpërndarë me 10 miliarda dollar për shtetet, duke u dhënë mundësi qeverive lokale me më shumë se 500.000 banor të aplikojnë për fonde drejt për drejt tek departamenti i thesarit. Por lokalitetet me një popullsi nën pragun e gjysmë milionit ndodhen në një situatë pa qartë. Mes lokaliteteve të prekur është edhe qyteti i New Rochelle në New York, një nga më të goditurit nga shpërthimi. Kryebashkiaku demokrat Neon Branson, i qytetës me 80.000 banor, tha se nuk mund ta kuptojë logjikën e përdorur nga qeveria federale. Qytetet me më pak se 500.000 banor janë prekur po aq sa dhe ato me popullsi më të madhe, tha ai, duke cilësuar masën si arbitrare. Sot, në Shtetet e Bashkuara regjistrohen 582.000 të prekur nga pandemia e koronavirusit dhe mbi 23.000 të vdekur. Presidenti Donald Trump ka folur disa herë për dëmin që po i shkaktojnë ekonomisë masat të distancimit social. Javën e kaluar, presidenti hodhi idenë e rihapjes së vendit në muajin maj. Guvernatorët e shteteve të goditura më rënd ndërkohë kanë filluar diskutime për masa në nivel shtetëror për të menaxhuar hapjen e ekonomisë në kushtet e një rreziku ende prezent. Deklaratat e fundit kanë vënë përballë njëri tjetrit autoritetin federal me atë shtetëror. Presidenti Trump tha dje se ai gëzonte autoritetin për ta rihapur ekonominë amerikane, e cila psoi një pezullim në masë për të parandaluar përhapjen e koronavirusit. When somebody's the president of the United States, the authority is total. Ai që është president i Shteteve të Bashkuara ka autoritet total, ashtu është. Komenti i presidentit gjatë konferencës së përditshme për shtyp u pasua me pyetje të tjera nga salla ku gazetarët kërkuan shpjegime mbi termin autoritet total. Let me just tell you, very simple. I'm going to put it very simple. Ta shpjegoj unë, është shumë e thjeshtë. Presidenti i Shteteve të Bashkuara ka autoritet për të bërë atë që i duhet të bëjë. Ka autoritet shumë të fuqishëm. Presidenti merr vendime. Nëse nuk do t'i kishim ndihmuar e mbështetur ne shtetet, ky vend do të kishte pasur problem të papar. Ne i mbështetëm. Nga ana e tyre, guvernatorët e 9 shteteve në brigjet lindore dhe perëndimore në vend po diskutojnë me njëri tjetrin plane për të rihapur ekonominë pa marrë udhëzime apo parapëlqimin e qeverisë federale. He left it to the states to close down. Andrew Cuomo, guvernatori i New Yorkut, shteti i goditur më rënd në vend, foli dje për koordinimin e rihapjes me shtetet fqinje, duke shtuar se masat për izolim social nuk u morën në nivel kombëtar dhe se më parë presidenti e kishte përsëritur disa herë se vendime të tilla u takojnë guvernatorëve. Duket se presidenti Trump ka ndëruar tonin. They want to open, they have to open, they have to get open. Ata duan ta rihapin ekonominë, ata do duhet ta rihapin, të gjithë këto shtete. Ka shtete, nuk do t'i përmend këtu sot, por këto shtete nuk kanë njëjtin problem si New Yorku apo Louisiana ose Michigani apo shtete të tjera. Të gjitha shtetet duhet ta rihapin ekonominë, por në mënyrë që nuk rrezikojnë. Në komente dje për shtypin në Shtëpinë e Bardhë, presidenti nënvizoi uljen e ritmeve të vdekshmërisë nga sëmundja pal masave të distancimit social. Ekspertët e shëndetit publik shprehen se kjo javë do të shënojë kapërcimin e pikut të epidemisë, por paralajmërojnë se nëse hiqen pa kontroll masat e distancimit social, përhapja e pakontrolluar e infeksionit do të rikthehet. Testet e gjakut për ata që kanë kaluar koronavirusin mund të luajnë një rol të rëndësishëm në marrjen e vendimit nëse miliona amerikanë mund të kthehen të sigurt në punë dhe shkolla. Por zyrtarët e shëndetit publik paralajmërojnë se testet nuk janë të certifikuara nga agjencitë që përcaktojnë efektshmërinë e analizave të tilla dhe mund të krijojnë paqartësi në rrugën drejt mëkëmbjes. Sipas agjencive rregullatore amerikane, më shumë se 70 kompani janë regjistruar për të shitur të ashtu quajturat testet antitrupave javët e fundit. Arc Point Labs po kryen testet e blera nga një kompani në Gjermani dhe Kinë për rreth një javë gjysmë. Laboratori thotë se ka pasur rreth 300 testime deri tani dhe të gjitha kanë dalë negative.
Alan Vedal, pronari i kompanisë, thotë se kjo nuk është e papritur. It's not unexpected. Është një pjesë shumë e vogël e popullsisë amerikane që po ekspozohet dhe preket nga koronavirusi. That is being exposed to and contracting the coronavirus. Ai thotë se kompania që bën testet ka një shkallë saktësie prej 97%-sh. Qeveritë në mbar botën shpresojnë se testimet e shpejta, të cilat zakonisht përdorin 1 apo 2 pika gjaku në një epruvet, mund të lehtësojnë kufizimet publike, duke identifikuar njerëzit që kanë pasur më parë virusin dhe kanë zhvilluar imunitet ndaj tij. Por mbeten pyetje të rëndësishme: sa të sakta janë testet, sa mbrojtje është e nevojshme dhe sa do të zgjasë kjo mbrojtje. Testet e gjakut janë të ndryshme nga testet të cilat aktualisht përdoren për të diagnostikuar infeksione aktive COVID-19. Testet e gjakut kërkojnë proteinat e gjakut, të quajtura antitrupa, të cilat trupi prodhon ditë ose javë pas luftimit të një infeksioni. Për shkak të thjeshtësisë relative të teknologjisë, Administrata e Ushqimit dhe Ilaçeve vendosi të heqë dorë nga rishikimi fillestar i testeve si pjesë e përgjigjes së saj urgjente ndaj shpërthimit të koronavirusit. It's my understanding that in this crisis, Di që në këtë krizë, Administrata e Ushqimit dhe Ilaçeve nuk po kërkon një shqyrtim zyrtar të testit të kompanive si zakonisht, dhe kjo është ndryshe nga ajo që shohim me testet të tjera në një kohë zakonshme. Kështu që mendoj që kushdo që po testohet, duhet të sigurohet ta kuptojë që testi që po kryen është cilësor. Robin Patel, presidente për Shoqatën Amerikane për Mikrobiologjin, këshillon që njerëzit të testohen përmes ofruesve të tyre të kujdesit shëndetësor për të qenë të sigurt se po marrin një test cilësor. Shteti i New Yorkut ka zgjeruar numrin e atyre që kanë të drejtë të bëjnë teste për antitrupa tek personat që janë shëruar nga koronavirusi. Urdhri ekzekutiv i guvernatorit New Yorkut, Andrew Cuomo, vjen në një kohë kur janë shtuar thirrjet për japjen e ekonomisë nisur nga nivelimi i trajektores pandemisë në këtë shtet. Një urdhër ekzekutiv i shtetit të New Yorkut do të lejojë zgjerimin e numrit të njerëzve të shëruar nga COVID-19 që kanë të drejtë të bëjnë teste antitrupash, tha guvernatori Andrew Cuomo. We have state regulations that say who can actually do the antibody test. Ne kemi rregulla të shtetit mbi atë se kush mund të bëjë teste antitrupash. Testi i antitrupave tregon nëse personi infektuar që është shëruar nga virusi ka një imunitet të fortë. Është e rëndësishme që ne të zgjerojmë këtë lloj testi dhe ky urdhër ekzekutiv do ta bëjë këtë. To get that test to scale, and this executive order will help do that. Dr. Anthony Fauci, eksperti më i lartë i vendit për sëmundjet infektive në Shtetet e Bashkuara dhe ekspertë të tjerë të shëndetit publik, thonë se zgjerimi i testimeve do të jetë thelbësor për përpjekjet për rihapjen e ekonomisë, përfshirë testet e antitrupave për të zbuluar se kush ka pasur tashmë këtë sëmundje dhe mund të jetë i sigurt për t'u rikthyer në punë. We want to reopen as soon as possible. Ne duam të rihapim bizneset sa më shpejt që të jetë e mundur, por ne duhet të jemi të mençur rreth mënyrës se si duhet ta bëjmë këtë. Pra, duhet të kemi një koordinim rajonal të mirë dhe një qasje të sigurt. Askush nuk dëshiron të zgjedhë me strategji së shëndetit publik dhe një strategji ekonomike. Dhe unë si guvernatori i shtetit nuk do të zgjedh njërin strategji në kurrizë të tjetrës. Shtetet e Bashkuara kanë numrin më të lartë të viktimave të raportuara të koronavirusit në botë. New Yorku është shteti më i prekur nga COVID-19 në Shtetet e Bashkuara, sipër nga numri i të prekurve ashtu edhe nga numri i viktimave. Megjithatë, në përgjithësi, ekspertët thonë se ka një sheshim të shifrave të infektuarve me COVID-19 në Shtetet e Bashkuara. Kjo ka shtuar thirrjet për lehtësimin e masave kufizuese dhe rihapjen e ekonomisë, por guvernatori Cuomo tha se nuk duhet të nxitohet për këtë. A flattening of all these numbers. Kemi një sheshim të shifrave, por jo një rënje të madhe të numrit të rasteve, tha guvernatori Cuomo. In the numbers. Senatori Vermontit dhe ish kandidati demokrat Bernie Sanders ju bashkua kandidatit presidencial Joe Biden në një video të transmetuar drejt për drejt, duke kritikuar ashpër presidentin Trump për trajtimin që po i bën krizës së koronavirusit. Duke bashkuar forcat pasi Bernie Sanders të hënën mbështeti fushatën presidenciale të Joe Bidenit, të dy kritikuan ashpër mënyrën e trajtimit që po i bën presidenti Trump paketës së stimulimit ekonomik të miratuar në Kongres për të luftuar krizën e shkaktuar nga koronavirusi.
COVID-19 I pengoi të dy të shfaqeshin së bashku personalisht të hënën. My concern is the Trump administration is going to continue to do its always. Shqetësimi im është se administrata Trump do të vazhdojë të bëjë atë që ka bërë gjithmonë dhe të sigurojë që përgjigja të hartohet në një mënyrë të tillë strukturore, ku përfitimet të shkojnë tek të pasurit dhe ata që kanë lidhje, tha Bideni. In fact, Donald Trump and his team are trying Në to fakt, Donald Trumpi dhe ekipi I tij po përpiqen të largojnë mbikëqyrjen e plotë të programit të kredisë së korporatave, pasi Trumpi shkarkoi inspektorin e përgjithshëm, detyra e së cilit, ju e dini, është kontrolli I korrupsionit në korporata. Çfarë po përpiqet të fshehë? And what's he trying to hide? And what Trump now wants to do is to spend that money. Ajo që Trumpi dëshiron të bëjë është të harxojë ato para pa thënë se kush po I merr, u përgjigj Sanders. A e beson këtë? Joe Biden dhe Bernie Sanders e bën të qartë se ata do të vazhdojnë të punojnë së bashku, duke njoftuar formimin e 6 grupeve të punës, të përbërë nga përfaqësues nga të dyja fushatat, për të punuar në hartimin e politikave që adresojnë çështje si ekonomia, arsimi, drejtësia penale dhe imigracioni. Mbështetja e Sandersit për Bidenin erdhi më pak si një javë pasi senatori Sanders I dha fund fushatës së tij presidenciale. Ky është një zhvillim thelbësor për Bidenin, I cili duhet krijojë ura lidhse mes ndasive ideologjike në Partinë Demokrate për të bashkuar një koalicion që mund të mposhtë Trumpin. Sanders 78 vjeç, me siguri do të mbetet një forcë gjatë gjithë fushatës. Bideni dhe Sanders njoftuan nevojën për të adresuar sfidat me cilat përballen të rinjt gjatë pandemisë, me Sandersin që e cilësoi atë si një brez të rinj që po kalon nga një krizë tek tjetra. Ky emision është regjistruar paraprakisht dhe jo në studio për shkak të krizës së koronavirusit. Vazhdojmë me të tjera zhvillime. Shqipëria regjistroi sot shifra minimale me përhapjen e koronavirusit. Gjatë 24 orëve të fundit janë zbuluar vetëm 8 raste të reja me COVID-19. Mes tyre janë një punonjës mjekësie në Shkodër dhe një tjetër në Kukës, ndërsa 6 rastet e tjera janë gjetur në Tiranë. Në 2 spitalet Covid janë 46 pacientë të shtruar. Në Shqipëri, koronavirusi ka shkaktuar 24 vdekje brenda një muaji dhe ka prekur 475 qytetarë, gjysma e të cilëve tashmë janë shëruar. Qytetet më të prekura janë Tirana, Shkodra dhe Durrësi. Duke filluar nga nesër në mëngjes në Kosovë pritet të hyjnë në fuqi masa të shtrënguara për të parandaluar përhapjen e koronavirusit që ditët e fundit ka prekur një numër më të madh personash. Masat e reja të vendosura nga Ministria e Shëndetësisë që kufizojnë lirinë e lëvizjes do të jenë në fuqi deri më 4 maj. Por ato kanë gjallur reagimet shumëta të partive politike që I cilësuan si masa antikushtetuese. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Sheu. Qeveria në detyre Kosovës shpalosi të hënën mbrëma masa të shtrënguara për pengimin e përhapjes së koronavirusit, duke nxitur shumë reagime të partive politike. Ministri në detyre shëndetësisë Arben Vetia tha se masat e reja do të fillojnë të zbatohen nga mërkura më 15 prill dhe do të jenë në fuqi deri më 4 maj. Për personat fizik mbi moshën 16 vjeçare lejohet qarkullimi për furnizim me mallra të domosdoshme si ushqim, barna, për njerëz dhe kafsh apo edhe shpezë dhe produkte higjienike. Dhe për të kryer detyrat dhe nevojat financiare si pagesat apo punë bankare për vetëm 1 orë e gjysmë në ditë, sipas orarit të përcaktuar ditor në bazë të shifrës së parafundit të numrit të tyre personal. Masat e reja të qeverisë parashojnë edhe ndalesa tjera që nga kufizimi I daljes së personave mbi moshën 65 vjeçare, qytetarët do të kenë mundësi të dalin nga shtëpia vetëm një herë në ditë për 1 orë e gjysmë për të kryer furnizim me mallra të domosdoshme, si dhe detyrat e nevojat financiare. Po ashtu gjatë kohës së lëvizjes së lejueshme, qytetarët janë të detyruar të bartin maska dhe të ruajnë distancën fizike prej 2 metrash. Ndaj këtyre masave reaguan të martën kryetarët e komunave të Kosovës përmes asociacionit të tyre, të cilët thanë se qeveria nuk është këshilluar fare me komunat dhe sipas tyre, këto masa kanë filluar menjëherë të shkaktojnë kaos dhe të llovi, si në komuna ashtu edhe në vende tjera publike, dhe në një formë janë kundër efektive në betejën për parandalimin e përhapjes së pandemisë COVID-19. Partitë politike reaguan të martën në Parlamentin e Kosovës duke I cilësuar masat e qeverisë si kundër kushtetuese. Parlamenti ishte thirrur në një seancë të jashtëzakonshme për të diskutuar një pako emergjente financiare të propozuar nga Partia Demokratike e Kosovës.
por seanca u byll ende pa filluar me që deputetët nuk mbështetën kërkesën e Partisë Demokratike që të futin në rendite 2 projektligje për masat e përkohshme për të lehtësuar ndikimin e pandemisë dhe për plotësimin dhe ndryshimin e ligjit për menaxhimin e financave publike. Para seancës, kryeministri në detyrë Albin Kurti cilësoi atë të panevojshme në këtë periudhë. Masat e reja të Ministrisë së Shëndetësisë u palosën të hënën kur hyri në fuqi vendimi i Gjykatës Kushtetuese për shfuqizimin e vendimit të Qeverisë së Kosovës të 23 marsit për kufizimin e lëvizjes së qytetarëve dhe automjeteve si masë për të penguar zgjerimin e koronavirusit. Deri në mbrëmjen e së hënës, numri të prekurve me COVID-19 në Kosovë arriti në 377 persona, nga të cilët deri tani 8 veta kanë humbur jetën, ndërsa 63 janë shpallur të shëruar. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shreu, Prishtinë. Ligjvënësit Amerikan, Elliot Engel dhe Bob Menendez u shprehën të hënën të shqetësuar që Shtetet e Bashkuara ushtruan trysnim mbi qeverinë e Kosovës për heqjen e tarifave ndaj madrave serbe, por nuk po ushtrojnë trysninë e duhur mbi Beogradin për të ndalur fushatën e tij kundër pavarësisë Kosovës. Ata e bën këto komente në një letër dërguar sekretarit të Shtetit Mike Pompeo, duke bërë thirrje për një qasje të drejtpeshuar të administratës amerikane ndaj Kosovës dhe Serbisë. Kronikën e përgatitur për transmetim korrespondenti ynë Besima Bazi. Ligjvënësi Elliot Engel dhe senatori Bob Menendez në një letër dërguar sekretarit të Shtetit Mike Pompeo u shprehën të shqetësuar me qasjen e administratës amerikane ndaj Kosovës dhe Serbisë. Në letër ata theksojnë se ndërsa Shtetet e Bashkuara ushtruan trysnim mbi qeverinë e Kosovës për heqjen e tarifave ndaj mallrave serbe, nuk po ushtrojnë trysni të duhur mbi Beogradin për të ndalur fushatën e tij kundër pavarësisë së Kosovës. Administrata e presidentit Trump ka kërkuar qeverisë së Kosovës të heqë tarifat ndaj Serbisë në mënyrë që të rihapen bisedimet. Në fund të muajit shkurt, në takimin që pati me presidentin e Kosovës Hashim Thaçi, sekretari Pompeo ritheksoi partneritetin e fortë mes dy vendeve dhe mbështetjen e Washingtonit për një Kosovë të pavarur e sovrane, duke theksuar se Washingtoni pret që qeveria e re e Kosovës të heqë tarifat si një hap jetik drejt rifillimit të negociatave. Dy ligjvënësit amerikanë theksuan se Kosova është një aleate dhe Shtetet e Bashkuara do të ndjekin një qasje më konstruktive dhe më të durueshme ndaj qeverisë së zgjedhur në Prishtinë. Ata përmenden trysninë e madhe amerikane ndaj Kosovës për heqjen e tarifave ndaj mallrave serbe dhe i bën thirrje administratës të rifillojë zbatimin e projekteve të pezulluara të korporatës të sfidave të mijëvjeçarit për Kosovën. Çështja e tarifave çoi në humbjen e votbesimit të qeverisë së Kosovës me 25 mars. Gjatë debatit në Parlamentin e Kosovës, kryeministri tashmë në detyrë Albin Kurti u shpreh se ka marrëveshje të gatshme ndërmjet presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe atij të Serbisë Aleksandar Vučić për shkëmbim territorësh. Një ditë më pas, në një deklaratë përbashkët, diplomatët amerikanë Richard Grenell, Philip Costner dhe Matthew Palmer theksuan se nuk ka asnjë plan të fshehtë për shkëmbim territorësh ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe bisedimet ndërmjet të dyja vendeve duhet çojnë në njohje të ndërsjellë. Në letrën e ligjvënësve, drejtuar sekretarit të Shtetit theksohet se mungesa e balancës së administratës Trump kundrollt Prishtinës dhe Beogradit po ndodh në kontekstin e zgjerimit të lidhjeve të Serbisë me Moskën dhe rritjen e importit të armëve ruse, ndërsa shpreh edhe shqetësimin se Washingtoni nuk po ushton trysni të mjaftueshme mbi Beogradin. It's very important if we want to move forward on economic development that the 100% tariffs be dropped. Në muajin janar, në takimin me kandidatin për kryeministër Albin Kurti, i dërguar i presidentit Trump për bisedimet Kosovë-Serbi Richard Grenell, theksoi se Kosova duhet të hiqte tarifat dhe Serbia të ndalte fushatën ndërkombëtare kundër Kosovës. Ligjvënësit Engel dhe Menendez përshëndetën ngritjen e angazhimit të Departamentit të Shtetit përfshirë përpjekjet për arritjen e marrëveshjeve të fundit për udhëtimet mes Kosovës dhe Serbisë, por ata i bën thirrje administratës që në ditët e ardhshme të shmangin taktikat e pabalancuara të dorës së fortë ndërsa punon me Kosovën dhe Serbinë për të arritur një marrëveshje gjithëpërfshirëse të paqes që pasqyron vullnetin e qytetarëve të dyja vendeve. Për Zërin e Amerikës, Besima Bazi. Në kohë krizash, zakonisht shtresa më e rrezikuar e komunitetit përbëhet nga të varfrit, të smurët dhe të moshuarit. Janë përpjekjet e individëve zemërgjerë dhe bizneseve me ndjenjë qytetare që bën një ndryshim në situata të tilla. E tillë është edhe organizata DC Dream Center në kryeqytetin amerikan. Në këtë rrugës të qetë të qytetit, makinat zbarkojnë pako me ushqime të dhëruara. Kjo është një qendër komuniteti me bazë fetare i quajtur DC Dream Center në pjesën jugëlindore të kryeqytetit amerikan. Qendra po bëhet gati të dërgojë ushqime falas për pjesëtarët e komunitetit në nevojë. Radha njerëzve në nevojë
u formua para se të hapi qendra. Working anymore. Jam pa punë dhe erdha të marr disa ushqime. I struggle a lot far as, Jam nënë vetëm me 5 fëmijë dhe burimet që kam unë janë të pakta. Kjo organizatë është e dobishme për mua dhe familjen time. This place is very beneficial for me and my family. You will let us know what it is you want and we'll make your bag and we'll give it to you. Drejtori ekzekutiv Ernest Clover thotë se qendra është ripërshtatur që nga shfaqja e koronavirusit. When we realized that the city was going to Kur morëm vesh se qyteti do të mbyllte shkollat me 16 mars, ne filluam të hapnim kuzhinën e qendrës tonë duke gatuar 100 vakte në ditë. Tani ofrojmë 200 vakte në ditë. We're up to over 200 meals a day. Qendra po ashtu ofron artikuj higienik të dhëruar dhe ushqime që nuk prishin. Pasta, chicken fingers. Por ushqimi është kryesorja për ta. Shumë nga donacionet janë dhëruar nga bizneset lokale si hotelet. Hoteli Holiday Inn në Roslyn të Virginias ka dhëruar ushqime të ndryshme. Ndihmës menaxheri i hotelit, Patrick Albritton, është i lidhur me qendrën përmes kishës së tij. 2 weeks ago, I said, hey, 2 javë më parë, kur po mbylleshim, thash përse të mos ju dhërojmë ushqimet të hotelit për qendrën DC Dream Center. Është e manishme puna që po bëjmë vullnetarët e kësaj qendre. Sendet e dhëruara u shpërndan të gjithë komunitetin, madje vullnetarët e qendrës gaduajnë në kuzhinën e tyre disa qindra vakte 7 ditë në javë. Donacionet vijnë gjithashtu dhe nga World Central Kitchen, një organizatë jo fitimprurëse lokale e përkushtuar për të siguruar ushqim në kohë krize. So without these donations, Pa këto donacione do të kishte shumë njerëz të uritur, shumë njerëzve do mungonin artikujt e higjienës, do të kishte shumë njerëz që nuk kanë mundësi të sigurojnë jetesën. Qendra ka shpërndar më shumë se 5.000 vakte që kur filloi programin e saj në mars, duke ndihmuar komunitetin me ushqime dhe artikuj higjiene. Në Berlin po krijohet një infrastrukturë biçikletash rezistente ndaj pandemisë. Kjo në praktikë është thjesht një zgjerim i infrastrukturës aktuale të biçikletave për të lejuar ciklistët të mbajnë një distancë prej 1.5 metrash nga njëri tjetri. Kjo kursi biçikletash u ndërtua më 27 mars me nismen e Këshillit të Friedrichshain-Kreuzbergut në përgjigje direkte ndaj krizës së koronavirusit. Këshilli vendor, pas analizimit të infrastrukturës aktuale të biçikletave, erdhi në përfundimin se është e vështirë të mbahet një distancë prej 1.5 metrash mes ciklistëve, siç e kërkojnë rregullat e distancimit shoqëror në Gjermani. Ne nuk kemi shumë kursi biçikletash në rrugët kryesore dhe kjo do të thotë që ciklistët nuk mund t'i shfrytëzojnë ato duke respektuar rregullat e distancimit prej 1.5 metrash. Në fazën pilot të projektit, një kursi biçikletash është zgjeruar dhe është ndërtuar një rrugë e re. Të dyja rrugët po përdorin hapësirën që më parë përdorin nga trafiku i rregullt i makinave. Kjo është bërë për të krijuar një trafik të sigurt ndaj virusit për njerëzit që duan të lëvizin me biçikleta. Ne e quajmë atë një infrastrukturë biçikletash rezistente ndaj pandemive. Pra, kjo po bëhet për të minimizuar rrezikun e infeksioneve. Këshilli lokal po planifikon shtrirjen e projektit në rrugë të tjera pasi ai vlerëson se rrugët aktuale të biçikletave në shumë pjesë të Berlinit janë të ngushta. Masa është e përkohshme, por ajo do të rishqyrtohet pas krizës së koronavirusit. Ne kemi një ligj të ri të qarkullimit në Berlin që kërkon krijimin e kursive më të sigurta dhe më të gjëra të biçikletave. Pas krizës së koronavirusit, politikanët do të duhet të diskutojnë dhe vendosin se cilat nga këto kursi do të qëndrojnë. Në një pjesë tjetër të Kreuzbergut, një kompani private ka hapur një stacion të përkohshëm dhe të shërbimit të riparimit të biçikletave. Stacioni ishte në plan të hapej gjatë verës, por për shkak të pandemisë së koronavirusit, kompania Signa vendosi të hapte më herët. Ciklistët mund t'i riparojnë biçikletat e tyre falas duke mbajtur distancën prej 1.5 metrash nga njëri tjetri. Ja, das ist wichtig, weil wir die Leute müssen mobil bleiben. Kjo është e rëndësishme sepse njerëzit duhet të jenë në gjendje të lëvizin. Infermierët, mjekët, por edhe të gjithë të tjerët me punë të domosdoshme mund të udhtojnë me biçikleta për të shmangur kontaktet me njerëzit e tjerë në sistemet e transportit publik, thot Tibor Shavana, drejtuesi i projektit Karlstadt Hermannplatz. Gjatë kësaj periudhe të trazuar, ajo që sugjeron instruktoria e famshme jogës Adrian Mishler
është të harrojmë fiskulturën me intensitet të lartë. Sipas saj, ajo që na nevojitet të gjithëve në këtë kohë stresi është të qetësohemi, të shtrihemi e të krijojmë një lidhje mes frymarrjes dhe trurit. Okay, my darling friends, let's begin standing today at the top of the mat. Gjëja atë që të bën të ndihesh mirë është motoja e instruktores Adrian Mishler, kanalit së cilës në YouTube ka rreth 6.5 milion ndjekës nga Teksasi në tajin të Skocisë. Mishler, e cila drejton ushtrime javore të jogas nga shtëpia e saj, ka gjetur një ushtri të përkushtuaris të jogas në mbar botën. Lian Swan e praktikon jogën çdo ditë nga dhoma e saj e ndenjes në Skoci, shpesh me qenin e saj 6 muajsh mek, që vështron pozicionet e saj klasike të jogas. Është rrugë e gjatë nga Teksasi ku Mishler shpesh është shoqëruar nga qeni i saj Benji, por largësia shkrihet në forume si klasa e Mishlerit në internet që krijojnë komunitete virtuale. Mishler thotë se yoga mund të luajë një rol të rëndësishëm në krijimin e një sensi të mirëqenies. All of those things, your mental health. Yoga mund të ndihmojë në shëndetin mendor, mirëqenien tuaj emocionale dhe fizike dhe jo vetëm përmes tonifikimit të muskujve, siç e dini rritja e fleksibilitetit dhe lëvizshmërisë, por gjithashtu duke rregulluar sistemin nervor, gjërat që na bëjnë të ndihemi të shqetësuar apo të irrituar. Pra, ti adresosh këto të gjitha në një klasë është gjëja më e mirë që mund të bësh në kushtet e shtëpisë, thotë ajo. Embrace at home. Studimet sugjerojnë se yoga mund të ndihmojë në uljen e ndikimit të stresit dhe mund të ndihmojë në uljen e ankthit dhe depresionit. Swan thotë se yoga i ka përmirësuar shëndetin mendor dhe mirëqenien fizike. It just makes me feel really good. Thjesht më bën të ndihem vërtet mirë. Kam bërë shumë ushtrime të ndryshme në të kaluarën. Yoga është vetmja gjë që e vazhdoj ta bëj vazhdimisht. E praktikoj çdo ditë. Thjesht më bën të ndihem vërtet mirë si në trup ashtu edhe në mendje. Swan jeton në tajin të Skocisë me partnerin e saj dhe 2 vajza adoleshente. Dhe ashtu si shumë njerëz në mbar botën, është vetë izoluar për të ndihmuar në uljen e kurbës së përhapjes së koronavirusit. Ajo thotë se tani është më e rëndësishme se kur të krijosh kohë për veten. Nëse gjen pak kohë për vete, për një ecje apo për të bërë yoga, për të medituar apo diçka tjetër, është gjë shumë e mirë që të jep një farë qetësie, në mënyrë që të mund të tolerosh njerëzit që ke përreth, që i do, por që në kushtet e të qenur çdo minutë bashkë edhe mund të bezdisin. Close your eyes and once again quietly whisper. Instruktorja Mishler thotë se pak yoga mund të ndihmojë shumë në kohë të vështira. Ajo mund të ndihmojë ta përballosh ditën me më shumë pozitivitet dhe të nxisësh nivelin krijues. Përpara se të ndajemi, rikthehemi dhe njëherë informacioneve kryesore. Zyrtarët thonë se paketa stimuluese prej 2.2 trilion dollarësh mund të mos arritë të sigurojnë ndihmë financiare të nevojshme për mijëra qytete e qarqe të vogla ku jeton një pjesë e madhe e amerikanëve. Përhapja e koronavirusit ka krijuar vrimën në buxhetet e këtyre komuniteteve, ndërsa kostot e luftës ndaj pandemisë janë rritur ndjeshëm dhe burime kritike të ardhurash si shitjet apo taksat mbi të ardhurat kanë rënë. Sot në Shtetet e Bashkuara janë regjistruar 582.000 të prekur nga pandemia e koronavirusit dhe mbi 23.000 të vdekur. Këto e përfundojmë ditarin për sonte. Ky emision është regjistruar paraprakisht dhe jo në studio për shkak të krizës së koronavirusit. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Mirupafshim.